Avokata e Tiranës rrëzon prokurorin e çështjes Durrës Kukës, duke i cilësuar veprimet e tij arbitrare dhe të kundralishme. Gjykata vendosi pranimin e kërkesës me numër 623 akti të datës 26/11/2008 të korpusit të Lëvizjen Basha, deklarimin e padrejshëm të akteve procedurale gjatë hetimeve paraprake, si thirrjen e datës 24/11/2008, deklarimin e padrejshëm të akt njoftimi të akuzës të datës 27/11/2008, përsëritje e prokurisë përgjithshme Tiranë, si dhe pavleshmërinë e akteve të mëpasshme të ndërmarra nga prokuroria, që varen nga aktet e deklaruara të pavleshme. Me ndërprerjen e afateve të hetimit dhe me vendimin e fundit, çështja e Durrës Kukës rezulton të jetë nisur drejt gjykatës së lartë nga ana e prokurorisë mbi bazën e akteve të pavlefshme, çka ligjërisht shkakton pamundësinë e gjykimit të kësaj dosje në këtë institucion. Në kërkesën e tij, drejtuar gjykatës Lulzim Basha kërkoi pavlefshmërinë e fletëthirrjes në datën 24 nëntor në prokurorinë e përgjithshme, si dhe atë të aktit të njoftimit të akuzës vetëm pak ditë më pas. Tash gjykata vendos në vendosje ti e parë. Po unë kam dhe të shprej mendimin që kam. Gjykim ti e parë. Dakor, unë te kam. Gjykata vendos, më vjen keq. Po mund të marrësh rolin e gjysorit tani. Ju s'mund të impononi, ju s'mund të impononi të them atë që unë nuk e them dot. Në pozicionin tonë dhe bazo procedurës. Tash nuk kam asgjë tjetër. Në gjykim nuk ka inat. Në gjykim ka të drejtë, jepet vetëm drejtësi. Nuk kam asnjë gjë, unë nuk bëhem pjesë e një procesi kur gjykata është kompetente. Kaq kam marrë thjesht respektoj gjykatën për fletësirin patjetër. Do të vazhdosh gjykimin. Kaq nuk kam asgjë vetëm. Nuk kam asgjë vetëm. Atëherë nuk keni kontestime në lidhje me provat e paraqitura nga. Debati mes gjyqtarit Fatmir Ajdari dhe prokurorit Arben Kraja, ndonë se jo me tonet e larta, ka patur si objekt sërish kompetencën e kësaj gjukate për të shprehur për këtë kërkesë të ministrit Lulzim Basha. Tashmë që dosja Durrës Kukës ka përfunduar për gjykim në gjykatën e lartë, sipas prokurorit nuk është më kompetencë e kësaj gjykate të shprehet për pavlefshmërinë e akteve të ndërmarra nga prokuroria ditë përpara se dosja të përfundojë në këtë gjykatë. Kujtojmë se kërkesa padia e avokatit të ministrit Basha në shkallën e parë u bë në datën 26/11/2008, ndërsa dosja e çështjes Durrës Kukës u dorëzua në gjykatën e lartë në datë 5/12/2008. Pritet që në datën 23 dhjetor në gjykatën e apelit të nisë shqyrtimi i vendimit të gjyqtarit Sokol Tona, i cili shpalli pizullimin e zgjatjes së afateve të hetimit për çështjen Durrës Kukës. Prej ditësh opozita po bën publike fakte nga dosja hetimore mbi përfshirjen e ministrit Basha në këtë çështje, duke ndërhyrë drejt për drejt në çështjen e organeve të drejtësisë, në një kohë kur drejtësia ende nuk e ka dhënë verdiktin e saj.